para se të ndish një lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Si kurse kemi thënë gjithë këto ditët e fundit, Adriana Matoshe është përballur edhe një herë me sëmundjen e rënd pas 9 viteve. Aktore dhe deputetja e njohur, ditë më parë, ju nështroj operacionit për heqin e tumorit në tru, i cili fatmirësisht rezultoi suksesshëm. Ka ardhur reagimi nga aktoreja Adriana Matoshi pas operacionit të vështirë dhe në këtë postim, aktoreja dhe deputetja ka publikuar një foto ku shfaqet me fashën në kokë, krahas së cilës ka shprehur të gjithë mirënjohjen dhe mbështetjen që i kanë dhënë të gjithë në këtë ditë jo dha aq të lehta. Faleminderit që po më shkruani e po më telefononi për të më pyetur për shëndetin. Më shumë për i duke fjetur dhe duke pushuar, shumë pak në telefon dhe është e pamundur që t'i hap të gjitha mesazhet. Ma bëni halal. E di që më kuptoni edhe nga bërdësia e shpirtit ju jam mirënjohëse e shumë falenderuese, ka shkruar Adriana krahas fotos.